Një 17 vjeçare nga Korça me inicialet KM ka denoncuar të dashurin e saj për rrëmbim teksa policia e vendosi në pranga këtë të fundit. Ngjarja ka ndodhur më datën 8 shtator, ku shtetasi Bret Laftiu, 23 vjeç, pasi u shpall në kërkim u arrestua në gjavzotaj të Durrësit. Në dëshminë e saj e re ia rrëfeu para oficerëve të policisë gjyqësore se i dashuri e mori në automjet me forcë duke mbajtur për disa orë dhe ushtruar dhunë fizike e psikologjike ndaj saj. Ndërkohë burimet i thanë syri televizion se të rinjt ishin të lidhur me njëri tjetrin prej disa kohësh dhe se ngjarja ka ndodhur në prezencë të familjarëve të afërt, me të cilët kishte edhe njohje Laftiu. Të njëjtat burime konfirmuan se disa muaj më parë Reja kishte përjetuar një fatkeqësi në familje, ku nga një konflikt mes prindërve të saj, i ati ka vrarë të ëmën. Reja jetonte në Tiranë ndërsa 23 vjeçari në gjavzotet e Durrësit, ku edhe u bë arrestimi i tij. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë të Tiranës për veprime të mëtejshme.